عندك تدور عندما كنت سنة زمرة او شكير شكار ديتا مت موي تي سيتش كتو شكو ادار كونين كابوس من انجيت موندي نغاشتي من موي تيتن مران داشت نغاشتي من موي تيتن رفش اتشاف جثمون موي برسيدينتا هايدي Komandant, dhe të t'ju raportoj për një problem. Hajdo, bir, do, bir, hajde këtë, do, bir. O, bir, atë këmë thonë, kur ti esh jashtë, për me bu panikë në mosë, të respektëm jashtë. Interruar, komandant, raportoj se. Mosë, a thëj, ka, komandant të rezekshëm, a këtë. Këtë në ki, bir, o, bir, dhe bir, këmë, s'kia jena, s'jena. Jena. E, bre, bir, bre, bir. E këto kur të punë këmë në? Në më një shtarit, mi kështu me më respektu se e respektesh në shtarit që me lejti me reqet, mi vëllë këmë pësillë, me gjën, me këkës, me bajome, me orra për që në mësëtem, se marra këtë, se rëzështë. E që të biskota? Biskota? A, në në kështë jeti, meri së të biskota qoj, këto i ki pa qokolot, dhe që të i ki me qokolot, e që të me grinë të qokolot, bi Sa me forësa sa? E mi në kërë. Këtë, sem qëkolodat. Kus i ka produktu? Dri loni i me dy i jam, dhe të këmë dhonë të dhe i, mi të redis, fabrik. Sa, si se me përpërdej. E bitja përpërdo dhe nuar ki tek përdojnë në nëna. Qovë, që këtër i, për që i edhe? I edhe me të plejnë lu që baba i ka dhek një ushtarit. Hau, s'ka pështu. Do që kemi lajmë lu mre? Ja, ja. Mi lajmë lu, lajmë lu jone. Cilë ti ka dhek? Agronit. Agronit dhe? Baba, unë i kallë dhe të vishë ditë sërë përpora, edhe të bëmë panikë. Po vjenë, komandanti! Ata këtë pëshurës, në prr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